me 14 korrit e vitit 2013, unë psova një aksident, u rëzova, rash nga një lartësi 2.70, bën analizat, ndolen mirë, unë ditë doktori tha dhe këta burri tim, duhet me siguru 4 qese gjak, burri jo afroj dhe ato, me njërzit e mi, edhe operacioni ka zgjat gati 7 orë. Doktori tha, në zonja ka nevoj për proteza në shtyllë korrizore. Ato do, spitali nuk i ka, ato do blihen. Shko, doktori tha burrit, ble, shko bleti. Burri tha, për ti blesi, për ti ble. Thuj sa kushtoj, edhe bleti. Burri i ka dhënë doktorit 3.000 euro në dorë, edhe i ka ble vet doktorit që ka kryu ndërhyrjen. Edhe i ka vendasë. Në bazë fjalëve të atij, operacioni u kry me sukses. Dhe gjithë gjëja ka shku mirë. Kam net 22 ditë po në spital, doktori më tha, ka nevoj edhe për një karrocë. Operacioni ka shku mirë, si operacion edhe proteza që janë vu, unë i jap garanci se ato nuk i levizin ma. Vetëm kjo, duke pas parasysh vetën e vetë të ketë kujdes të ruhet nga peshat e rëna edhe punët fizike. Adelina Preçi është një ndër pacientët e shumta, e cila ka paguar të paktën 13.000 euro për operacionin e protezës dhe medikamentet në spitalin e traumës, cilësia e të cilave sipas mjekëve italian ka sjell komplikacione serioze për jetën e saj. Me kalimin e kohës, unë tanë kohën po thuaj se shqetësime. A i më pak thanë, sa herë të ndroj koha, do të një gjash. Dhimjen. Punë e kisha, ju të ngujshtë e koha, edhe koha e mirë. Dhimjës dhe shvinës. Ne për spitale, shko eja, e më shku prap në mas 2 vitesh, nuk më ka dhanë disk asi gjo me vete, më ka bo vizitat, je në regu. I thosha në doktor, po kam dhinta. Ashtë ma se normale, thote se është tylla kurrizore, është thote, si të thimë shqip, kulmi shpis, thote, që man, gjithë dhe gjakë shumë është dhe shtylla kurrizore, thote që keti. Doktori mu të më thoje, arsyen pse, të karë për dërësa i mu me është garantu. Një, të thash dhjerë, një ato proteza që janë të janë vendosë ty, janë të pa levizshme, të pa vdekshme. Për sa t'i gjallë ty, ato nuk do të levizin. Vetëm mund të vritesh, kjetër pun, aty ty nuk vritesh. Nuk të damtohen. Kam shku këtë si thash, kam bua vizitat, me ka thanë një, okej. Okay. Disë nuk më ka dhanë ma me veti. Asë një herë, kur kam shku. Kontrollën një tali më thanë, kusht i ka bo, si ka mundësit ndodhi kjo. Këto janë proteze që nuk levizen. Ta, këto, o janë cilësi e dobë, tha doktori, ose ka qenë mungesa atia kur e kanë vënë, tha, kur e kanë vendosë. Problemet nuk ndalen me kaq, sepse Adelina ka patur problemet të tjera shëndetësore, por që janë të lidhura me informacionet mbi protezat. Proteze e shkputur e ndoa dysh. Doktori italian tek pun ka konstatuar se protezat që i kam për momentin në shtyllë kurrizore, ato nuk levizen. Janë të pa levizshme. Edhe sikur të levizen, edhe sikur të levizin ato, nuk më japin garanci për jetën. Nuk po t'i levizin. Garanci nuk t'i japin. O futesh në sallë e nuk del, ose po dole ti, me një herë sa të levizen ato protezat, ti paralizohesh. Ka 2 vite që kam prap një problem tjetër shëndetësor, me morën njërës të mi në Itali. Më kërku në doktorat italian letren e operacionit të shtyllës kurrizore të dim se qëfar materialit i ke hekra ti, se do në me të fut në rezonancë. Njoftova burrin, me një herë, ka shku burri e ka taku prezent, jo me telefon, e i ka thënë doktor këshu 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 kam punën. Ky i ka thënë që po, protezat i ka material titan. Ja ka thënë me gojë, nuk ja ka deklaru me shkrim. Edhe unë, pët një të njën, i thash doktorit në Itali. Doktorin në Itali nuk ma pranej. Unë e du me shkrim, tha. E du me shkrim, me vull, tha. Se po me të nëllit dishka ti këto, tha. Unë, tha, rezikoj, tha. Venin e punës, rezikoj, tha, ty dhe mburë.
Më ka thënë doktori në Itali. Doktorat e duan me shkrim. Doktori nuk e jep. Arsyeja pse nuk e di. Doktori në Itali më ka thënë do më pa edhe largimin se sa më është spostu kocka e kofshës që ditën që jam rrëzu deri tani me diskun që më ka bëj Italia. Doktori italian më ka thënë të kem diskun e Shqipërisë edhe të bëj krahasimin qofse kjo kocë ka lëvizur goxha që atë ditës deri më sot është sa ka dhe po largohet, ne do ta bëjmë ndërhyrje një ditë sa më parë. Për ty, nëse kjo kocë ka lëvizur shumë pak, ne do ta shtyjmë operacionin sa më vonë. Është më mirë për ty. Aktualisht i shoqja Delinës ka kërkuar dëmshpërblim në gjykat, në një kohë që spitali refuzon të japë informacione për cilësinë e protezës dhe numrin serial. Por protezat dhe cilësia e tyre nuk janë i vetmi problem që ka ish spitali ushtarak. Nga një investigimi i gazetarëve të Veting, rezulton se spitali traumës i ngjan më shumë një kompanie private, edhe pse ajo që gjendet aty është nga paratë e taksapaguesve. Konkretisht, nga ky investigim në spitalin ushtarak të traumës, evidentohet shkelja në fushën e protezave ortopedike, që është ndoshta edhe fusha më kryesore, ndërkohë që barnat blihen nga vet pacientët dhe ku favorizohet kompania private e koncesionit të sterilizimit në dëm të buxhetit të shtetit. Madje në mënyrë paradoksale, edhe pse rezulton të jenë të ikaluar shpenzimet për vitin 2021 dhe 2022, përsëri spitali i traumës nuk ka plotësuar nevojat e pacientëve, duke bërë që shumë prej atyre që përfundojnë aty për mjekim të kenë një dorë në xhepin e tyre për të përballuar sëmundjen. Kosova e ka 3.5%. Ne kemi 2.78%. Pra, pretendohet rritje, por nuk është, dhe ky është i gjithë buxheti që bëhet për shtetësi. Do thotë që anglezët do thonë what you pay is what you get. Ato çka ti paguan, ato mund të marrësh mbrapsht, nuk mund të marrësh më shumë se sa të paguan. Pra ne paguajmë shumë pak dhe jemi shumë ulët ke shëndetësia.